Funksioni poreve të lëkurës është që të mundësoj aerosjen e vazhdueshme të saj. Poret janë zakonisht të padukshme me sy të lirë, por me kalimin e kohës ato zmadhohen dhe zgjerohen. Pamja tyre mund të jetë padëshirueshme, ama trajtohen shumë lehtë, jo vetëm me produkte kozmetike, farmaceutike, por edhe me kura natyrale. Ja disa nga trajtimet natyrale që do ju ndihmojnë të mbyllni poret e hapura të lëkurës. Ekspertët rekomandojnë aplikimin e gjelit aloe verës në lëkurë kundër poreve. Ekspertët gjithashtu këshillojnë përzierjen në një lugë gjelle me uthullmolle me 5 lugë gjelle ujë. Përzieni sasi të barabartë të ujit dhe sodës së bukës e më pas maskën vendoseni në fytyrë. Ky proces duhet përsëritur çdo 3-4 ditë e jo më shpesh sepse përdorimi i tepruar i sodës së bukës mund të ketë pasoja negative në shëndetin e lëkurës.